Përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim në YouTube. Sonte do dal dhe sigurisht duhet të bëj një make-up. Unë nuk jam shumë e mirë për make-upin, kështu që do bëj një make-up minimalist. Nuk e kam idenë edhe asë qëfar do vesh, por do bëj një make-up dhe duha të rëgoj edhe juve. Tashmë edhe floket i mbloha që të mos më bezdisin, do filloj me make-upin. Unë përdorë në zakonisht pudrën Okiko, por sot do përdorë pudrën Gjil. E kujse, kje është kjo këtu. Tashmë do kalojmë të kësuj dhe do përdorë Kiko. Tashmë do kaloj tek vetullat. Nuk kam përbarë koma tek pisa syve, por do kaloj tek vetullat. Unë tek vetullat përdoj një lapë shumë të thjeshtë, që nuk e di me dhe kërë është Kiko, por që është fshirë dhe nuk do. A duhet të them që në betullat i kam kështu, nuk i heq ose nuk i pastraj, sepse i kam të holla dhe nuk më përgjaj që i kam të holla. Dhe përdor pak laps, që t'i kushat. Du përdor pak laps, Kiko gjithashtu. Të duhet sfumoj. Vjetëri, unë kam shumë të theksuar pjesën e rathave të syve dhe kam shumë të nevojshme që të përdorë korektor. Është një korektor i thjesht. Në nuk e di sa ka kushtuar, sepse da body temper për qërka. Unë preferoj që të vë pas i kam lyrë syt, sepse nëse vjen dojë një pluhur, pas taj pastrohet. Dhe me përgjithë sepse e premje. Unë kam parë që pikë dhe përdorë të një tin remel të nuk dëllat dhe përmbaron dhe janë shikshkimet, por është kil qil, si të dojnë. Kjo është super super mirë, më bërë në që pikë dhe pëse unë s'kam. Dhe tarara, përmbaron, por unë dhe përdorë këtë fuqe tek një remel Kiko që sa po kam lirë. Ja u përra me qërpik. Highlighter! Unë tem një qka, është herë parë që unë përdorë highlight. Nuk e jam përdorë më përra, sa po e kam lirë tek Kiko. Dhe shofim, o do dita përdorë. Së vërëtëri, unë kam bërë një make-up minimalist, nuk do bëj molcat, nuk do bëj më asgjë. Për buskuqin do pres pasi të vishëm, dhe kështu mund të kemë mundësi që të ve buskuqin në bazë të veshjes që do kemë. Veja dhe veshja ime është shkurtër, e në pantalona, por që duken si kur fund, është mjaft i thjeshtë. Tashme unë jam gati, më ngonë në buskuqi dhe këpucët, nuk dhe vesh taka, sepse nuk më përqenë, duha të kërcej. Prefero da shi, eksperimenti odi, momenti svolu rejtë shumë, a jeti.
Dashurim kanu, me ke takam shujaku, me desimi nasiya kamar, dashushko me kieta. Da si na to ne zemlje.